Ne nuk po themi që projekt ligji jonë mund votohet 100% si shne e kemi dërguar në KQZ sot. Mund të ndodhë që komisione i përkatës ta marë dhe adresoj edhe çështjet të tjera që i kanë bërë grupet tjera interesi, të marë të adresoj edhe propozimet e faktorve politik në parlament dhe të dalë me një draft i cili i adreson të gjitha këto. Dhe ta çoj për votim, por tashmë çështja do të shkoj për votim, nuk ka ku të shkoj. Në të kundërt, nëse shkelet... Po, pra, nëse shkelet, çfarë ndodh? Po, nëse shkelet, atëherë do të ishim në kushtet e shpëdorimit detyrës së tyre. Në një gjëmb në këmb. Po tjetër. U vendosë deputetëve ligjvënësve shqiptar? Dolën dy herë kundër gjykatës kushtetuese? Unë nuk di çfarë do ndodh me ta, unë di të them që ne do ta çojmë në fund dhe nëse nuk përmbushen detyrimet, ne do t'i drejtohem prokurisë posaçme për veprën penale të shpëdorimit detyrës prej tyre. Pastaj sepse nëse zgjedhjet bëhen me gjendjen aktuale dhe rezultojnë që nuk adresojnë vendimet e gjykatës kushtetuese dhe zgjedhjet nesër shpahen antikushtetuese, sepse një nga njerëzit që do t'i godas për antikushtetueshmëri për te rezultatit jam unë, personalisht, dhe jemi ne si grupim, atëhere, fatura financiare që do t'i vitë dëmë bugjetit të shtetit, që u garitet të rreth 20 milion euro për organizimin e zgjedhjeve, do t'jetë një faturë, pra një dëmë ekonomik që deputetet i kanë bërë bugjetit të shtetit shqiptare, për cilën do duhet përbahen penalisht nesër përse e kanë shkaktuar. Qak, pra, gjithsesi ekzistojnë disa hallka ligjore dhe ju do t'i ndiqni të gjitha. Dhe në fund, siç i kemi thënë, deri tek përballja pastaj me drejtsinë, për t'i vendosur këta deputetë këtë parlament përballë drejtësisë. Ne zgjedhjet nuk do t'i lëmë të bëhen në mënyrë antikushtetuese e ne do ta çojmë deri në fund dhe në kallëzime penale, po të them për shpëdorim detyre për shkak të dëmit ekonomik që mund të vi. Ky është proces, hap pas hapi, nuk do ta lëmë këtu. Do ndodh kjo. Ore do ndjes. Zonjë, problem. do ndodhin këto. Do ndodhin, s'ka ku të shkojnë, sepse koha e dojë që të ndodhin, vendimet e gjykatës kushtetuese duan që të ndodhin. Tani, realisht e besoni të ndodhin në parlamentin shqiptar kjo? Po ju jeni dëshmitare kur më vetë më keni thënë që ju realisht e besoni që njërzit do dalin sheshëve të takojnë të presin, ju realisht do pretendoni që të bëjnë 20.000 firma, ja që realisht po ndodhin, çuditërisht shoqëria shqiptare pas ka nuanca ndryshimi. Me sa duket është shumë më thjesht për para 20.000 njerëz ose të mbledhësh 20.000 firma, se sa të marrësh votën pro të shumicës së deputetëve në parlamentin shqiptar. Ata të bëjnë çfarë të duan, ata kanë në dorë votën e tyre, ne kemi në dorë ato që mundet dhe ligjin. Të thash, do të përbahemi duke i goditur zgjedhjet për antikushtetueshmëri nëse bën antikushtetuese, do të përbahemi duke i çuar penalisht për shpëdorim detyre për dëmin ekonomik që mund t'i vi vendit. Ne në dorë ligjin kemi dhe shfrytëzojmë hapësirat e ligjit dhe të kushtetutës. Ne nuk marrim dot as armët, as molotovin, as bazukat, as tanket edhe të përbahemi me këta. E vetmja mënyrë për të përbahur për ne është ligji. Pse nuk i merrni? E keni menduar ndonjëherë? Kush ti marr? Unë të marr bazukat edhe armët të përbahem me këta, po unë jam njeri i rritur në fakultet drejtësisë, unë shoh shtetin tim si pasurim më të madhe të kombit ton. Shteti shqiptar është pasuria më e madhe që kemi ne. Ka ndodhur, nuk keni qenë asnjëherë, nuk e keni, le të them, nuk e keni parë asnjëherë me sy pozitiv aksionet që kanë ndodhur ndër vite? Unë jam për përbahje të forta, i desh rezistence, përbalje vlerash, por unë nuk veproj dot për të djegur shtetin tim në asnjë rast. Shteti ndërtohet me mund dhe politika është thjesht qiramarrëse përkohshme dhe administratore përkohshme e shtetit. Kush mendon se e ka kapur pushtetin dhe do e mbaj përjetësisht, duhet i kujtoj që nuk ka diktator në këtë botë që ka ndënjë përjetësisht e nuk ka pas mbret apo perandor që ka ndënjë përjetësisht. Mirë ata të cilët kohën që janë pushtet e shfrytëzojnë për të shtypur popullin e vetë dhe për ta vjedhur. Mirë ata se vjen dita dhe japin përgjegjësi dhe llogaridhënie për ballë qytetarëve të vetë dhe historia ka provuar këtë që themun dhe mirë ata që kujtojnë se bëhen trima duke shfrytëzuar kapacitetet e shtetit të vetë. Mirë ata. Koha e ka provuar këtë. Është e korruptuar kjo qeveri? Më e korruptuara e tranzicionit shqiptar. Atëherë si mund të rrëzohet ajo? Me vot. Nëse jo me këtë aksion me të fort, me dhunë, me gjithçka tjetër. Me këto rrëzosh me dhunti. Këta që kanë 15.000 police dhe 12.000 pse nuk e ka dalë Sali Berisha dhe Lulzim Basha ta rrëzojnë me vot? I kanë përdorur të gjitha forma. Pse nuk ja kanë dalë ta? Kanë protestat e dhunshme, kanë ngrënë gazi lociellës me vot. Jo, dua të them pse nuk ja kanë dalë ata dhe mendoni se do ta përgjigjem. Pse nuk ja kanë, dia ta shpjegoj unë. Pse nuk ja kanë dalë ta rrëzojnë me dhunë pastaj? As me dhunë dhe as me vot. E vetmja mënyrë për të rrëzuar qeverinë është vot.
është vullneti popullor dhe themun pse nuk ja kanë dalë me votë. Nuk ja kanë dalë me votë se është dhënë mesazhi i mos reflektimit, sepse në zgjedhjet e 2017-s shkuan me të njëjtin ekip njerëzish me të cilët humbën zgjedhjet e 2013-s, sepse në zgjedhjet politike të 2021-shit shkuan me 90% të ekipit që kishte humbur zgjedhjet e 2017-s dhe të 2013-s, sepse qytetarët nuk mund të pranojnë më të kthehen te ata të cilët i hoqën dije për hajdutëri, makutëri, njësoj si këta që duan të heqin sot. Shqiptarët kanë vënë mend dhe nuk duan më ta zëncojnë një të keqe me një të keqe më të vogël, po duan që të keqen ta zëncojnë me një të mirë. Dhe un po të them, këta munden, po munden jo me para, se para kanë më shumë, jo me të fortë, se të fortë kanë më shumë, jo me djegje dhe me vrasje, me presje, se bëjnë këta më shumë, se kanë më shumë para për të paguar krimin e më shumë kriminal në rresh. Nuk bëhet as me kërcënime e lartë poshtë, po bëhet me ide. E vetmja gjë që i mund këta është morali, është fuqia karakteriale, sepse kjo është pika që këta e kanë me pakicë. Ky pushtet sot më lër. Ky pushtet sot të vetmen gjë që ka pakicë në raport me opozitën e një vendi është morali, sepse ky pushtet është i korruptuar dhe nuk ka të voglet madh që nuk e di që këta janë hajdut të cilët e kanë vjedh palcën e këtij vendi këto 11 vite. Por këta rrëzohen me moral, këta rrëzohen me qëndrueshmëri, me vlera, me dinjitet dhe jo me forcë. Forcë cili se ne. Kush mendon se këta i rrëzojnë me forcë? Ja ku e ka sheshin ta provojë. Po ndoshta flisni.